Kryeministri Berisha gjatë vizitës së tij në jug të vendit ka kryer inaugurimin e një sër objektesh të rëndësishme të infrastrukturës. Fillimisht ai është ndalur në Orikum ku ka prurur fillimin e punimeve për ndërtimin e UNAZ-s së re, me vlerë 1.1 milion dollar. UNAZ-a e domosdoshme e këtij qyteti, e cila kushton rreth 1.1 milion dollar, ka një shkrirje të përpjekjeve financiare që ky qytet të bëhet si që meriton një qytet perl. Më pas po në Orikum, Berisha ka bashkëbiseduar me biznesmen dhe banor të zonës, duke u ndalur tek zhvillimi turizmit. Kreu i qeverisë tha se këto prurime janë pjesë e investimeve të financuara nga Banka Botërore, Qeveria Qendrore dhe Pushteti Vendor, që shtrihen nga Orikumi deri në Ksamil. Vlera e tyre arrin 37 milion dollar. Berisha ka vlerësuar edhe një herë masterplanin e miratuar nga KRTSH-ja për Bregdetin Jonian. Dje KRTSH-ja miratoi detyrën e projektimit për radhimin dhe Orikumin, detyrën e cilën u përcaktua që ndërtimet në këtë zonë do të jenë në përputhje me planin e Bregut Jugor të Shqipërisë. Në Orikum, kreu i ekzekutivit ka prurur edhe tregun e ri. Një treg i cili ju bën të mundur prodhuesve, fermerëve të kësaj zone, të servirin qytetarëve në një mënyrë të kulturuar prodhimet e tyre. Në fjalën e tij, kryeministri Berisha premtoi para të pranishmeve, mbështetje për zhvillimin e rezorteve turistike dhe u kërkoi atyre që të mos bien prej e babëzis, por të ndërtojnë objekte të vogla të cilat i përkasin së ardhmes. Në të njëjtën kohë ai ftoi biznesmenët e zonës që të lidhen me studio turistike MNZ të Evropës. Vizita e kryeministrit ka vijuar më tej me prurimin e disa objekteve të tjera publike në Dërmi, Ilias, Gjilek dhe Vuno. Kryeministri ka prurur edhe rrugën që lidh manastirin e Shën Theodorit me kanionin e GPS me vlerë gati 30 milion lekë.